Giorno molo, do të me di që të në ajërim të ashtë aty, po prakë këmë di që ka po se vedaj edhe vetë masë jëhi aty, edhe kanë fitu. Dha shpirtin për liri. Për liri, është ishtë. Ta shë është për një morë që s'pjau dhoma të hokun që e kanë bua të asionat. Sa keni përkrahje nga shteti, nga kjo aspekt? Kurgjë, vëlla, s'kem për shteti kurgjë, vetë vetë që i kemi groshëm. Pej babgjyshit e këne gjithë të lëftu edhe kur shteti, kur nuk në ka asish. A i kënë animuna edhe shtetit, edhe kojshive, edhe atine, edhe atë... Një i se dikush pak i din, po jo pak i pak. Litja për din, për shetë që go bëhët. Sa njerën për në gjukujnë, sa njerën për në mysin, sa krejt për i budaloqeve të në. Qështë e manë me në djallin? Emri djalli qështë është regona, pak ma shumë rëdhë djallin? La qërkizi. Djallin, s'kom që më kalëzu, nuk më shtirë më jazjetë në shështë qështë djalli. Jo vesh për i neve, për për i shumë kune, shumë kune. Dhe shka që shtirë më jazjetë në shështë ma shkurti, a di më stasiv. Edhe ata që kanë po shok, edhe ata që kanë ljëft, e din një që është shredivë në shështë. E ka deshta i punën të ndë që e bënë si bari? Nuk ka prituaj kurzhe, edhe pak ma asë se unë o kune. Kurz ka punu kurzhe me asish, që më rrë dhe që të funë nuk e punoj une, se jo më shku dhe jem. Të një ajo shkun me të rëjit të duhë me që se e rreshen policia, pëse po vjeko. Ata se kanë ditë që edhe po shkën shkullë dhe e kohat pa të që të një, e u duhë me abu atje në Libanejës, me nëjtë atje të një, e këtë qëmë. Mas pori, kërë kanë dhonë me policia, e kanë shti me prishë automatën, edhe ka rreja i policia, ka morë ka unë, unë e zikështu, të të përdo këmë lovë shtërinë të di, ja, të të kjerë shpesë nuk është. Dhe njeve mas forte një pushko me të letë në kanë rrugës, ato mas unë të kanë lyftë një gjithë. Jo keni edhe ato edhe djallja, ato e që se farë mua, s'kem që atë bojmë dhe shka këtu një... Ku ishe ti kure mora lajmin që djalli veç në rajetë nga lufta? Shpije jem kun të një erdhe në dëshu këtina, ata dhe vëllohi, dheri sa kun gjallë, e këna një pushko me të letë në tine, e këna ditë, kur oro, shkajtën. Lëtët nuk mund t'i ndalë, derisa i po tregon të gjithë rëfimin e ti të trisht, e si që tha edhe Ademi, mali për djalin e ti, vetë se pushtohet dita e ditës. E, të një në i madë 20, fëshe ki post, pushko me të lezit, kur shku me morë, ne i kanë morë të një këfurë, shumë sene në kanë morë, ne kanë morë fotografin e ti, ne kanë, ja, u që kë, po i shkruun, ja, po i që kë, konta, shka, ta që ju keni në rrugë këtë ju vetë që a bua të ashtu. Të njeve në kanë nga si ishë, të në kanë njëkë. Edhe këfori, edhe shqiptarët, edhe ma gjëpt, edhe shkjetë. Shqiptarët në kanë si se kanë morë vlajnë e tina, e kanë quen në shkup, me i dhonë dë porës e për jepë në gjëme se për ushtrije, me jam morë ati porës. A dhe vlajnë e vitën për që të